Nuk janë të pakta rastet kur marr mesazhe të këtij lloji. A më bën mua dietolog apo nutricionist kursi? Dua ta sqaroj që pa diskutim nuk ke faj që bën këtë pyetje, sepse në tregun ton shqiptar, për fat të keq, ekzistojnë njerëz të cilët premtojnë mrekulli dhe pastaj zhduken si me magji. Nuk mundet në mënyrë absolute që një kurs apo një trajnim apo një, ku di unë, konferencë të të bëj ty me një titull përpara. Të të bëj ty doktor, të të bëj ty dietolog, të të bëj ty nutricionist. Unë si dietologe kam 14 vite eksperiencë, të cilat i kam filluar nga një bachelor, kam mbaruar një master, kam bërë një master tjetër dhe jam duke ndjekur dy doktoratura. Asnjë trajnim që unë kam bërë edhe në vende të botës nuk më ka dhënë titullin dietolog, përkundrazi, jam lodhur duke studiuar. Ndaj, të dashur miq, nëse dëshironi apo pretendoni për të marrë titullin nutricionist apo dietolog, ekziston Fakulteti i Shkencave të Ushqimit apo trajnime dhe specializime jashtë që mund t'jua japin këtë titull. Trajnimet dhe kurset ju rrisin njohuritë mbi të fundit të shkencës, mbi një fushë të caktuar, sikundër është nutricioni dhe dietologjia. Patjetër që i pajiseni me një certifikatë që vërteton praninë në këto kurse dhe trajnime, por nuk mundet t'ju bëj as nutricionist e as dietolog nëse së pari nuk jeni diplomuar për këtë. Ndaj, ju lutem, nuk bëheni Einstein me një kurs dhe patjetër që duhet përdorur truri për të bërë zgjedhjen e duhur e për të mos i rënë me grusht kokës nesër pas nesër. Kaq kisha, se jam lodhur.